Spari njërë, gjithë du të kuptojnë që borgji nuk është i shtetit. Sepse shteti nuk është gjithë tjetër, veç se një mekanizm që funksionon në bazë të parave që merë nga gjithë qytetarët. Dhe heqja e kufirit borgjit, çuarja e borgjit mbi 62%, bie ndesh me interesin e çdo familje të zakonshme shqiptare. Këtë do ta kuptojnë gjithë shqiptarët. Vlera e kursimeve të tyre në lek, që i kanë nëpër banka, që i kanë nëpër bono thesari, apo që i kanë në një astëk, është cënuar drejt për drejt qysh momentin kur borgji ka kapërcyer mbi 62 dhe kur tavani është hequr. Vlera e rrogave të sotme të gjithë të punësuarve apo të vetëpunësuarve po ashtu është cënuar drejt për drejt. Vlera e pensioneve të sotme, pa folur për pensionet e të nesërmes, që po e po, është cënuar drejt për drejt. Kredit për të gjitha familjet dhe bizneset shqiptare, për shkak të heqjes kufirit dhe rritjes borgjit, që financon gjysmë rrugët e mbetura për gjysmë dhe në gjysmën tjetër korrupsionin e kësaj qeverie, janë rritur në interesa. Shpresat për rritje ekonomike janë cënuar shumë rënd po ashtu. Dhe praktikisht, sot, çdo familje duhet kuptoj se për kok ka një taks të shtuar 100 euro. Ashtu si kundër, në çdo vit ka 800 mijë lekë që shkojnë për shpenzimet e borxhit. E këti borxhi që e merr Saliu dhe e paguan çdo shqiptar. Por ne na shqetëson në mënyrë të posaçme perspektiva. Perspektiva e çdo familje, perspektiva e qeverisjes mbi këtë teren të minuar plotësisht nga borxhi. Dhe nga ana tjetër, duke ju referuar vetë programit qeverisë, që në 2009-ën u paraqit para shqiptarëve për një mandat tjetër, që nuk e fitoi po e vodhi, ulja e borxhit, thot programi i qeverisë, është kusht për rritje ekonomike. Por nuk është se e thot programi i qeverisë, këtë e thonë që të gjithë, e thot mbar bota, e thot arsyeja qeverisë kudo ku qeverit punojnë për popullin e tyre. Ndërsa filli i humbur i arsyes, thot pastaj këto tjerët që dëgjohen për ditë nga kryeministri dhe nga qeveria që e ka harruar vetë programin e saj. Këto kushte për të mbrojtur vlerën e librezës kursimit të çdo familje, për të mbrojtur vlerën e rrogave, vlerën e pensioneve të pensionisteve të sotëm, apo vlerën e pensioneve të të punësuarve të sotëm, dhe për të shpëtuar vendin nga një katastrofë financiare që mund të kthehet në realitet në të nesërmen e afërt, për shkak të heqjes kufirit borxhit publik, është shumë e rëndësishme që ne të bijem dakord që praktikisht spari ta përcaktojmë me ligj masën e borxhit. Të mos lejojmë një borxh pa asnjë tavan ligjor. Dhe e bëjmë këtë duke pasur parasysh që pas pak muajsh do ta qeverisim ne Shqipërinë. E bëjmë këtë si një forcë e përgjegjshme që nuk kërkon të ulet në tryezën e qeverisë për të marrë borxhe që i paguajnë shqiptarët dhe për të financuar vazhdimin e rënimit më të tejshëm me korrupsion dhe me
punë të mbetura rrugëve për gjysmë. Mendoj që duhet bijem dhe akord që Banka Shqipërisë të ngarkohet ligjërisht nga kuvendi që të ta llogaris borxhin publik në raport me prodhimin e brendshëm brut. Dhe Banka Shqipërisë të detyrohet me ligj ta njoftoj kuvendin në çdo rast kur qeveria e shkel kufirin e borxhit publik. Banka e Shqipërisë të miratoj, mbasi të ketë hartuar sigurisht, dhe të publikoj, si që ndodhë në çdo vënd normal, një kuadër shumë të qartë për mënyrën e logaritjes borgjit publik në raport me prodhimin e brëndshëm. Dhe sigurisht që mbi këtë bazë, qeveria e jonë, flasim më për këtë qeveri që po numëron ditët, por çdo qeveri më pas të mos marë asnjë rol arbitrar në kurriz të qytetarëve dhe në dëm të interesit kombëtar dhe publik në raport me borxhin. Besoj që kjo është një iniciativë e arsyeshme, që është tërsisht e mbështetur në fijen logjike të një vendi normal, dhe e ftojmë qeverinë ta votojë, me që do alternativa dhe do ndihmë. Nga ana tjetër, do doja vetëm për një fjalë fundit ti referohesha programit qeverisës të kësaj qeverie të shkruar për para se sa të vidhnin votat pasi shqiptarët nuk i votuan në 2009. Politikat aktive të rritjes ekonomike si dhe ato sociale kërkojnë si kusht ruajtjen dhe konsolidimin e stabilitetit makroekonomik. Qeveria e integrimit europian do të vazhdoj traditën e mirë të krijuar në këtë aspekt. Parametra makroekonomik optimal, parametra bazë optimal, që qeveria, kjo, mendon se e profilizojnë stabilitetin, janë inflacion në nivelin 3% vit, borx publik në nivelin 50%, deficit buxhetor në nivelin 3%. Sot, kemi një borx publik mbi 60% zyrtarisht, sepse bashkë me borxhin e fshehur është mbi 100%, dhe kemi të njëjtët njerëz që e kanë shkruar këtë program që propagandojnë shëmbjen e tavanit borxhit si shëmbjen e murit Berlinit. Nëse me shëmbjen e murit Berlinit fitoi populli, me shëmbjen e tavanit borxhit, pa as më të vonë ndryshim, populli është vendosur përpara humnerës.